Tha fari qartë. E tha kot, e tha sepse ka një strategji, e tha se ka një moment të ri dhe kjo mund të jetë një histori sa do e pa mundur të duket, le themi të jetë në fillesat e saj. Aktualisht Shqipëria ka strategji për diasporën, ka strategji për të kthyerit, ka strategji për investimet që vinë nga diaspora, pra kjo një farmasi inkuadrohet në atë që thuhet diaspora dhe zhvillimi i Shqipërisë. Dhe kjo është jashtëzakonisht artikuluar kryesisht kur u krijua Ministria pranë kryeministrit për diasporën, pra ne kemi, të thoja, tekste dhe shumë të mirë kemi tentativa, domethënë kemi mendime serioze për të kthyer. Kemi ca tekste të mira, të hartuara mirë mendimin e IOM, që është organizata ndërkombëtare e migracionit. Pra ka një bazë infrastrukturore, ndoshta akoma në letër, për të pritur emigrantët pra e kthyer. Problemi është që unë nga që kam në shumë studentë që vinë nga Greqia tek universiteti, dhe kohët e fundit jam marrë pikërisht me këtë temë, temën e mobilitetit të brecës të dytë emigrantëve shqiptarë nga Greqia dhe Italia. Sa shanse ka që ata ta shohin Shqipërinë si një vend ku mund të jetojnë? Me sa brezi i parë, tani po flasim për pamje kërkimore shkencore, nuk po bëj një vlerësim ose opinion. Edhe nga eksperjenca. Shqipëria nuk ofrohet për të mbajtur ose për të krijuar ato lloj kushtesh që këto të rinj, po flas për të rinj kryesisht, të kenë mundësi të integrohen, se ato nuk mund të riintegrohen, prindërit e tyre po, se janë larguar, po ato nuk kanë qenë ndonjëherë në Shqipëri që të riintegrohen, por tregu shqiptar është i fragmentuar. Pra nuk lidhet thjesht ose në mënyrë do thoja racionale të pasur një kapital arsimor, po themun IT ose ku diun shkenca politike me tregun e punës. Dhe për to shumë e vështirë të navigojnë në këtë lloj përplasje, do thoja, sistemike që ekziston në Shqipëri. Nuk ka oksigjen. Preferojnë shumë tepër të shkojnë, të vazhdojnë pra udhëtimin e tyre kryesisht Gjermani, vendet skandinave, dhe para 2021-shit ka një masivitet, do thoja, drejt Anglisë. Unë isha vjet në Londër, pikërisht për të bërë studimin mbi emigrantët shqiptar të brezit të dy të larguar nga Greqia drejt Britanisë madhe, dhe ishin të kudo ndodhur shqiptarët, kryesisht të deklaruar grek, pra ato janë të regjistruar si qytetar grek, por fakt janë kjo është gojëtar, oksimoron që thonë me që përdorin fjalë greke tani, për të kuptuar se si kemi një, do thoja, pleat tjetër shqiptarësh me të deklaruar ose të regjistruar si grek. Dhe këtë duhet na ta shqetësojë shtetin shqiptar, jo në kuptimin regresiv të fjalës, në kuptimin konstruktiv të fjalës. Si banorët e Bashkimit Evropian. Ose ke për shembull në Finland, në Malmë është kthyer një qendër tjetër ku mblidhen, janë mbledhur shumë shqiptarët, janë të regjistruar si grek. Edhe ti, domethënë, duhet ti njohësh për të kuptuar se ne po bëjmë një algoritëm kërkimor për të kuptuar që është i vështirë, që vjen nga intervistat, që është ajo si ne e quajmë një studim cilësor me të dhëna statistikore që kemi marrë për shembull nga sensusi i 2021-shit i Britanisë, ku ke një numër të caktuar grekësh dhe që 28% e tyre, kur janë pyetur kush është gjuha juaj amtare, kanë thënë shqipja. Aty ti më njëherë nxjerr një konkluzion. Po, i merr si ekstrakt dhe pra, e kuptoj që janë shumë të brezi i dytë emigrantëve shqiptarë.